Ishë bashkë me Fatosin, ku faktik i gjithçka tregoj rreth karantinës, në shtëpinë e ti. Kurse, shikues të kohës vizioni, shikues emisionit, një kafe më labin, unë edhe ko pas kohën nuk kam lënë pa i falenderu, sepse është një punë këgja e vështirë dhe një punë këgja e zërshme që mënyra dhe qasja e interpretimit dhe mësimit online. Ndrysh është ai reagimi, ndrysh është dashnia kur e ke fëmin afër vetës dhe mundohesh të ligjerosh, mundohesh të japësh informacion, mundohesh ta edukosh në mënyrë më të mirën drejt për së drejti bashkë me të kur je. Por duhet gjithmonë t'i falenderuar ata të cilët faktikisht edhe sot vazhdojnë ta bëjnë mënyrën më të mirën të mundshme, edukimin dhe shkollimin e sistemit online. Është knatësi se sot të djele, e djele, jam në qytetin e Bukur Prizrenit, është knatësi sepse e kom drejtoreshën pranë kuvendit komunal, drejtoreshën arsimit, është zënja Gjemila Thaqe Veshgishi. Veshgishi. Është knatësi që jemi bashkë, edhe është ma te për sot flasim për arsimin komunën e Prizrenit. Është falënderit për ftesën, është knatësi edhe për mua që jam mysafire në emisionin tuaj. Dhe më bëhet qefi që jam mysafire në një emision argëtues si ky juaj, nga se emisionet të tilla tani në këto kohë të pandemisë po na lehtësojnë në një farë mënyre atë kohën dhe ngarkesën që e kemi nga pandemia që ku do që stilë me në ndjek pas. Dhe a përshgishe, po ndalimi faktikisht dhe me tonë tek puna e arsimit, unë tash edhe e përmenda. Shumë e vështirë është edhe për mësim dhënësit dhe me tonë që mënyra dhe qasja online. E ndryshë është aje me qenë barabartë me fëmijët, po që pandemia e bërit vetën dhe është e domosdoshme që mos të hupë gjithçka gjatë këtëre 2 mujve apo 3 mujve, muj me thonë lirisht, që i patëm e i të kalumë. Sa ka qene fështirë dhe me thonë për komunën e Prizrenit, duke marë për asyush të është një qytet multietnik? Situata e krijuar nga pandemia i vëri para përgjegjësive të mëdha gjitha institucionet, duke përfshirë këto edhe institucionet arsimore. Kështu që ne me njëherë mas vendimit të qeverisë për ndërprerjen e mësimit, atëherë ne si komunë o mobilizuam së bashku me kryetarin Askuka dhe u konsultuam dhe vendosëm që të ndërmarim një hap rreth organizimit të mësimit online. Deri sa mashti të delte me ndonjë rekomandim apo me ndonjë qëndrim. Kështu që gjatë javës së parë të ndërprerjes së mësimit që ndodhi me 12 mars, atëherë ne bëm takime me drejtor të shkollave dhe u mobilizuam gjithë dhe ka qenë një mobilizim që na ka, në fakt, na ka gëzuar dhe na ka befasuar për të mirë, nga se u mobilizuan të gjithë dhe me të gjitha platformat që kishin në dispozicion, filluan me njëherë me organizimin e mësimit online. Me platformën Google Classroom, me Viber, me WhatsApp, me Zoom, me gjitha aplikacionet e mundshme, dhe filluan me mbajtjen e mësimit online. Normalisht që kjo pandemi është në tërë botën, nuk është vetëm te ne. Pa. Kjo është një lloj ngushëllimi për të gjithë ne, edhe normalisht që nuk na ka gjetë të përgatitur, kështu që u desh të fillojmë me ato resurse që i kemi në dispozicion. Mirë po, thash, reagimi ka qenë shumë i mirë, si nga ana e nxënësve, e mësimdhënësve dhe e prindërve. Dhe ky trekëndësh në fakt po funksionon shumë mirë dhe na ka befasuar për të mirë. Unë thash që është kaq e vështirë, domethënë që dalësh edhe të flasësh domethënë me nxënësa për rrjeteve sociale apo edhe prej televizionit publik kam pas mundësi, dhe me thonë, edhe ko pas kohë, edhe prej aty, dhe me thonë, më ndigu mësimet, ligjërata, cilat kanë qenë, po, është diqysh edhe e sikleshme edhe për mësim dhansit?
Përveç fakt mësimit online që deri më tani u treguaj suksesshëm, ka pa janë kënë edhe janë hasë vështirësi, normalisht në organizimin e tërë kësaj ndërmarje. Nga se nuk është e njëjtë si në klasë, si në komunikim virtual. Normalisht që mësimdhënësve dhe nëzënësve ju është dashur një kohë që të mësohen me këtë mënyrë të komunikimit, nga se sidomos nëzënësit e ciklit të ullët janë mësuar që mësusen të kenë pranë. Çdo herë që kanë pasur nevojë apo të parashtrojnë ndonjë pyetje. Dhe kjo lloj komunikimi njëkohësisht ka vlerë edhe për mësimdhënësit, të cilët janë ballafaquar me këtë problem, se ndryshe kur komunikoni ball për ball, ndryshe kur komunikoni në mënyrë virtuale. Dhe kjo ka marrë pak kohë derisa janë mësuar dhe janë adoptuar sistemi të tillë të komunikimit, mirë po tani më këto bariera janë të ikaluar dhe po duken si problemet e të ikaluara dhe janë mësuar me këtë çështje. Normalisht që mësimi ball për ball e ka vlerën e vet, është klasik dhe nuk ndron, pavarësisht që do të është domethënë këto gjenerohet ajo në quhen edhe iGen, janë gjenerata të internetit. Dhe interneti është bërë domosdoshmëri e kohës, nevoje e kohës, kështu që këto gjenerata i përkasin tashmë internetit, po me gjithatë komunikimi ballë për ballë e ka rolin e vetë dhe rëndësinë e vetë dhe është i pazëvendësueshëm. Keni pas probleme vështirësi me stafin? Në fillim, në fakt, me stafin në gjuhën Shqipe, mësimdhënësit, në gjuhën Shqipe nuk kishim të lëshën, nga se kjo organizua nga mashti dhe ka qenë një organizim shumë i mirë dhe janë angazhuar dhe rreth 200 mësimdhënës të cilit kanë dhënë kontributin e tyre. Në Prizren, në prill, kanë filluar të bëhen gjirimet e mësimit online, video gjirimet, dhe me dhëmë për gjuhën bëshnjake dhe turke. Dhe aty kemi pas disa hezitime, nga se normalisht çdo njeri nuk ndihet komod të del para kamerave, ishte një situatë re, kështu që kishte disa hezitime, mirë po në ndërko edhe ato u të i kaluan, dhe tani më janë si në gjuhën bëshnjake edhe ashtu turke, janë bërë rreth 600 video incizime të dy komunitetet. Kur jemi tek komunitetet dhe kur jemi tek shkollimi, po unë e di dhe më thonë që pak ka qeni për ju lepshtir edhe për ata familë, ndështa që edhe që i kanë kushtet për dalë për ta bile një kretore, apo një laps, apo që qka. Po të e marë për asyush që Prizreni me letin ka dhe familje që janë me nevoj. Saj keni pas në mundësin një ndimu familjeve që në fakt i kishme ju siguru ashtë ma tepër nëse ju ka dasht një fletore, apo qof një liber, apo qof qka do qete. Solidarizimi është një vlerë jona komtare, që sa her që gjindemi në kësolloj situata të krizave, atër gjithë mobilizohemi dhe solidarizohemi dhe mbështesim njëri tjetrin. Si pas vizitave cilat i kam bo dhe vështirësit me cilat jam balafaquar, nëse dikush nuk ka pas, atër nëse dikush në maha ka pas një pajisje të teknologjisë informative, janë afruar dhe kanë mbështetur njëri tjetrin në mënyrë që të përcjellin mësimin. Për ndryshe, mësimi online në komunën e Prizrenit është duke u ndjekur dhe zhvilluar nga 90% e të gjithë nëzënësve. Mirë po, normalisht që ka edhe të tjilë që nuk kanë mundur të përcjellin mësimin online, shkaku i kushteve. Do me thonë, pandemia në një farë mënyre ka sjellur në pa edhe pabarazin shoqërore dhe pabarazin ekonomike të familjeve dhe të nëzënësve. Kështu që një numër relativisht i vogël nuk kanë pasur mundësi që të kyçen dhe të ndjekin mësimin online. Mirë po, duke ju falënderuar
donacioneve të cilat janë bërë në mars dhe në komunën e Prizrenit dhe shfrytëzoj rastin tani ta falenderoj grupin Elkos si dhe filantropin Lazim Destonin, kompaninë Ecolog International, të cilët kanë dhënë donacione me tablet dhe me laptop dhe ne kemi bërë shpërndarjen e këtyre pajisjeve të teknologjisë informative në mënyrë që të zbusim sa të pak këtë mosqasje apo moskyqje të nxënësve në mësimin në distancë dhe njëkohësisht jemi munduar që këtë shpërndarje të këtyre pajisjeve të teknologjisë informative ta bëjmë në mënyrë sa më të drejtë dhe fair dhe korrekte, duke u bazuar në këto kritere të cilat tani më të gjithë i dim, do me thonë që kriteret kanë qenë që t'jenë rast social, si dhe t'jenë zënës të shkëlqyshëm, që më ka befasu fakti se kemi pas shumë nxënës të shkëlqyshëm dhe jam gëzuar që këta fëmi, këtyre fëmive ju është dhënë mundësia që të marrin nga një pajisje të tillë dhe të kenë çasje në mësimin në distancë. Kështu që duke ju përmbajtur në mënyrë shumë strikte këtyre kritereve, kemi bërë shpërndarjen dhe në ndërkohë ju jemi duke shiquar në si komun, së bashku edhe me mashtin, që të zbusim, të vazhdojmë të zbusim ende këtë moskyqje të nxënësve, duke siguruar kështu pajisje tjera të reja për të gjithë ata të cilët nuk kanë pasur mundësi të kyçin në mësimin online. Edhe unë njëherë për falenderoj gjithë ata të faktikisht të cilët janë gatshëm aq më tepër kur bëhet fjalë për fëmijë, edhe janë gatshëm me kontribu që mos milion anash, po me qenë barabart me ata fëmijë faktikisht të cilët e kanë. Dhe është zote që të vazhdojnë kështu edhe të jenë, dhe më thonë të barabart edhe kur të kthehen nesër, mas nesër në bankat e tyre, në shkollat e tyre. Personalisht ty, ke pas frikë për koronavirusit? Drejtën me ju thonë, në fakt, të gjithë ne e kemi atë tendencën, derisa familja ime është okej, mu që më gjendë diçka është problem. Gjithë kemi atë gjithmonë parasysh, atë ndjenjë. Atë kështu që normalisht që të gjithë rrethohemi me familjarë më të moshuar dhe e vetmja brengë ka qenë që mos të përcjellim diçka të moshuarit, për ndryshe për ne nuk është problem, kishim u përballë pa problem. Kështu që po, të gjithë kemi qenë, po tani disi u mësuam me këtë realitet të ri, me këtë normalitet të ri. Normalitet të abnormal, po s'kemi që bëjmë. Në më thonë, kjo është ajo dhe duhet të mësohemi me këtë realitet dhe të mësohemi të jetojmë me distancën sociale apo fizike dhe duke përdorur masa mbrojtëse e kështë. Drejtores, unë po të falenderoj për kohën, për gjithë shka që ishim bashkë të djelë bashkë me shkuesit e emisionit Një Kafe Vlave. Ju falenderit shumë për ftesën dhe njëkohësisht kisha dashur t'ju falenderoj dhe t'i përshëndes të gjithë nxënësit, mësimdhënësit, veçanërisht maturantët, të cilëve nuk po jepet mundësia që të organizojnë mbrëmjen e maturës, bashkëndjej shumë me ta, por tani është kohë tjetër, ata janë në kontakt të vazhdueshëm, teknologjia na ndihmon që ata të jenë në kontakt të vazhdueshëm, kështu që po shpresojmë të kemi ditë më të mira dhe do të mund të organizohen edhe ata. Veçanërisht më vije shumë keq për mërgatën, për gërbeqit, po që nuk do të kenë rastin do shtatë të vinë, por shpresojmë për më të mirën për të gjithë. Po urojmë, po shpresojmë kurse maturantëve, nëse s'ka si vjet, vitin tjetër bëni bashkë me ata tjerët edhe pa festu nuk e lëni. Po, është big party. Bëni bashkë edhe me ata tjerët. Respekt shumë të madh, ju punoj shëndet juve, ju punoj shëndet gjithë mësimdhënësve ku do ku janë, edhe suksese të pandalura për gjithë nxënësit dhe fëmijët.